Benja Danishani vijon të jetë në qendër të vëmendjes edhe pas daljes nga Big Brother VIP. Benja së fundmi ajo ka qenë ftuar në një emision televiziv ku ka treguar haptazi punët e saj të para. Isha 15 vjeç dhe kemi qenë në fillimet tona në Itali. Mami punonte në një dyqan mishi dhe natën kur mbyllej dyqani unë shkoja e ndihmoja për ta pastruar. Madje ka qenë edhe një rast që kam ngelur brenda në frigorifer, por kam punuar edhe punë të tjera si kamariere. Më ka pëlqyer shumë që të flisja me njerëzit. Nuk duhet të kemi tur për punën tonë të parë, madje duhet jetë një vlerësim. Në fillimet tona në Itali kemi qenë pa dokumenta e kishim shumë të vështirë. Kur unë isha e vogël, mami më thoshte që të tregoja edhe shumë kujdes se po të vritesha nuk shkonim dot në spital. Mami im ka qenë 24-25 vjeçë dhe punonte duke pastruar shtëpitë italianëve. Kur unë i kërkoja një kukull, më thoshte që nuk ta blej dot tani, por do presësh edhe pak. Mendoj që është shumë bukur që të fitosh lekun tënd dhe të mos biesh në qafë prindërve. Jo vetëm kaq, por ajo ka dhënë dhe një opinion për personat që kanë kompleks të flasin për punën e tyre. Tani Benjada është fokusuar edhe në një fush tjetër përveç modelingut dhe moderimit. Kam mbaruar universitetin për fashion design dhe tani kam filluar të hap një biznes. Kam marr edhe disa materiale dhe copa shumë të bukura. Kam hapur edhe një faqe Instagrami Beni, ku do t'i shfaq stilimet, shpreh Benjada.